Në rast sulmi, gazetarët mund të raportojnë atë me njëherë në faqen e rjetit të gazetarëve të sigurt, ka një formë në Shqip anonime që të lejon të raportosh me njëherë rastin e sulmit, intimidimit apo kërcënimit. Në këtë rast, rjetit vjen me njëherë në mbështetje duke mobilizuar jo vetëm organizatat në rajon, por edhe në Europë për të ngritur zërin për të mbrojtur të drejtat e gazetarëve të cënuar. Mekanizmi i dytë është ndihma ligjore Falas që sigurohet nga platforma e ndihmës së shpejtë për lirinë e medias. Në rast se jeni pa ditur, atëherë ju mund t'i drejtoheni Media Freedom Rapid Response për të siguruar mbështetje ligjore, por edhe mbështetje financiare për ta ndjekur çështjen në gjykat. Gjithashtu në Shqipëri ka organizata shoqërisë civile të cilat ofrojnë ndihmë ligjore në rastet të padive ndaj gazetarëve ose punonjësve të medias ose në rastet kur duhet të përballeni edhe me institucione të ndryshme të zbatimit të ligjit. Ju mund të drejtoni Komitetit Shqiptar të Helsinkit ose organizatës Respublika dhe disa organizata të tjera të cilat ofrojnë mbështetje për gazetarët.